Kryetare Odeta Duma ka hedhur pikpyetje mbi këtë ngjarje, por drejtësia shqiptare tashmë ka folur. Është një vrasje pakundërshtueshme, ndërkohë që prova nuk ka se kush është dora makabre që i mori jetën Esmerinës në atë kohë vetëm 18 vjeçë. Me mua në studio 62 vjeçari babai i viktimës, zoti Gjergji Lupo. Përshëndetje, mirë se erdhe në studion e emisionit tonë. Faleminderit, përshëndetje. Në fakt drejtësia shqiptare ka folur, është një dosje që është vendosur nga shteti Elen, aty ku është kryer vrasja apo vetvrasja e vajzës tuaj drejt Shqipërisë. Pse kjo zhvendosje për të gjykuar kjo dosje në Shqipëri, duke qenë se ngjarja ka ndodhur në Greqi? Aty duhet hetohej dhe aty duhet gjykohej. Po. Më parë quhem Gjergji Lupo. Duhet t'ju falenderoj juve, gjithë stafin dhe në pamundësi për të përmendur të gjithë stacionin televiziv se kaq vite me radhë ka qenë këto që më kanë shtytur që çete të rri e gjallë e të mos mbasin. Vrasja e çupës ishte pa më hushme, por kjo erdi me mashtrime tysh në prurin e çupës. Më mashtruan për vdekje nga i fakti. Ka ardhur lanqi e bazanakun e vetë dhe vëllantim të madhë. Me keqa, nuk më të rëgonë të sinqertë se që kishtë ndodhur, po më të vdikja e fakti, ku në e kojë lajmësi e dinde që qupa është e vrarë, sepse doli në gjykimin e sipër që a e dinde. Mirë, por përpara se të kalojmë në detaje të cilat ne do t'i rrëfejmë së bashku, zoti Gjergji, në këtë studio, sepse nuk është e lehtë për ju, tashmë drejtësia shqiptare ka vullosur në 2008 një vrasje të pakundërshtueshme, por nuk ka prova, ndoshta për autorin e kësaj vrasjeje. Gjithsesi, unë të bëra një pyetje, pse zhvendosja gjithë kësaj ngjarje nga aty ku ka ndodhur drejt Shqipërisë? Po, kjo ndodhi për vetë arsye ka qenë dëhyrje e pronarit grek. Sepse po të dilte e vërtet atje, aty i bllokohej se aktiviteti, mbasi jo çifti, po kompleta si familje, jetonin pa leje pune, pa leje qëndrimi, dhe në atë kohë ishte vendosur një ligj që cili pronar do kapesh me refugjat pa letra, kishte një shumë të madhe dhramish gjobë. Pra kjo ka qenë arsye? Kjo ka qenë arsye ndërhyrja e pronarit tek policia greke. Të falenderoj, zoti Gjergji, dua të marr mendimin para prak edhe dy të ftuarve të mi. Ai është avokati zoti Ndue Pjetra. Përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se erdhe. Sa e vërtetë është kjo që thot zoti Gjergji, që zhvendosja e një dosjeje penale aty ku ka ndodhur ngjarja, as nuk është hetuar dhe as nuk është gjykuar në shtetin e Elen me ndërhyrjen e pronarit grek, sepse do të kishte pasoja dhe kjo dosje u sot në Shqipëri. Megjithatë, do flasim edhe për drejtsinë shqiptare, një absurditet i paparë e një dosje skandaloze për cilën unë edhe ti, përpara se të hynim në transmetim të drejtë për drejtë, jemi befasuar me ato çfarë është kërkuar pretendës nga prokuroria, por çfarë versioni ka dhënë edhe gjykata, e cilëson vrasje, por nuk ka autor për gjykatën. Gjithsesi, është e drejtë kjo zhvendosje e dosjes nga drejtësia e Elenë drejt shtetit shqiptar? Në bazë të marrëveshjeve ndërkombëtare, Shqipëria me Greqi, pra e ka një mundësi, por gjithmonë këto bëhen me kërkesa të shtetit shqiptar, që këtë dosje mund të hetojmë qofë se do të kishte indicje nga një kallëzim penal nga babai i viktimës, që do thoshte që unë akuzoj diken, pra akuzoj direkt. Në qofë se dosja ka arë pa kërkesën, pra gjithmonë piknisja është të rëndësishme, a ka pretendu vetë pranari që të dërgojnë dosjen Shqipëri pa kërkesën e shtetit shqiptar, në mënyrë që ajtë fshehin gjitha aktet, në mënyrë që të dal i pafajshëm. Për mund, bastu në akteve, rezultant që vrasja është shumë e dyshimt nga një person që është i paguar. Pra, nuk është bërë asë nga i shoqë dhe asë nga pronari, sepse rezultën faktet që e kanë quë të këj veprim, pra, është shumë i dyshimt, pra, nga ana e praktikave në Shqipëri, rezultën që vrasja është një person i tretë. është një person i tretë dhe jo drejtë për së drejti, ishtë dëndri që akuzon në 62 vjeçari. Për shtu gjithë këtë gjurë, dosja është tërgu në Shqipëri, që Shqipëria s'ka që farë t'i bëjnë më kësaj dosje. Mirë, në basit t'i gjënë në detaje të kësaj historie, besoj se në fund të emisionit do japësh dhe orientimin e dur, tashmë që janë ezauruar të gjitha shkallët
e gjyqësorit shqiptar, madje zoti Gjergji shkon për te, kërkon në ta çoj dosje në gjykatën e Strasburgut, është pak i vonuar nga viti 2008, jemi 2017 tashmë, ai ka dhe një paralajmërim tjetër, për cilin besoj do ketë edhe komentin e psikologës Ervisa Lula, e cila është me mua në këtë studio, përshëndetje, mirë se erdhe. Duket sikur historia e sotme e Esmerinës është historia e shumë vajzave shqiptare, të cilat janë vrarë pikërisht në shtetet europiane për të prostituuar. Këtë gjë thotë edhe zoti Gjergji, babai i 18 vjeçares në atë kohë, dyshimet janë të forta mbasi bashorti mund ta ketë përdorur për qëllime dhe aktivitete të tilla në shtetin grek, por kërkonte të emigronin edhe në shtetin italian. Këtu më pas vajza i dha fund të jetës ose u vran nga një dorë për cilën po studion dosjen avokati zoti Ndue Pietra. E gjithë kjo histori e bën edhe më të dhimbshme në fakt këtë ngjarje. Ajo që zoti Gjergji tha sigurisht që ka shumë të bëjë me faktin e dhimbjes së përjetuar të ndërthurur edhe me djesinë e fajit që ai si prind dhe si baba ka sot, për shkak sepse mund të ndoshta të mos kishte ndodhur e gjithë kjo nëse ai do të kishte vepruar ndryshe vite më parë. Dhe ajo që rëndon edhe më shumë gjendjen e tij psikologjike dhe shpirtërore, mendoj unë, dhe që bën ato që të trokas ende në disa dyer për ta zbardhur deri në fund të vërtetën e së bijës, është pikërisht kjo, edhe ajo ndjesia e fajit e cila zgjohet her pas here dhe nuk e lejon që ai të vazhdojë jetën normalisht. Kur themi për ndjesinë e fajit, është pikërisht ajo mblesëria dhe martesa e vajzës me personin. Zgjedhja në një mosh kaq të herët, zgjedhja që ai ka bërë, një njohje kaq e shpejt, t'ja japësh, si më thënë, me duart e tua fëmijën dikujt, një personit huaj, aq më tepër t'i besosh një lajm si të cilin vetë ai thot sot që nuk ka qenë njerëj që mund t'i besoje, përderisa ka mbuluar dhe ka dhënë një version të rrem, si më thënë, për megjithatë vitet vështira, vitet vështira për vajzat shqiptare, vitet vështira janë ende dhe zot, edhe pse më të minimizuar apo të sofistikuar mënyra se si bien prej e trafikimit femrat shqiptare. Miqtë mi, me rrëfimin e 62 vjeçari do njemi vetëm pas fakt, ilëmi shpak publicitet dhe rikthejmë me njerë në studion e emisionit me zemër tapur, në ndishtë. Mi jemi rikthyër në studion, ndjekim rrëfimin e 62 vjeçari i cili deklaron se vajza është torturuar dhe më pas tortura dhe vdekje e saj është shitur si vetvrasje. Çfarë ka ndodhur pikërisht me vajzën 18 vjeçare në atë kohë, babai i të cilës nuk ka rreshtur kurs të kërkuari drejtësi. Zoti Gjergji, jemi në fillimet e historisë së vajzës tuaj. Ishit pikërisht familja e saj që zgjodhët për dhëndër personin të cilin ju akuzoni si vrasësin e vajzës tuaj edhe mbas kaq shumë vitesh. Pse kjo martesë me këtë person? Ne i besuam sepse lajmë se që hyri e kështë kunatën vetë, për dhe mëmë kështë djallë të zaj. Nuk e njëri i pa një orë. Kësa i besuam. Marja shpetë e shpetë, ne ne i mori mendë, sepse na tha, e do më nusën shpetë, se do më nusën basë një vendin e punës dhe banesën, që kemi kapur. Dhe ne eram dakordë. A ishte dakord vajza? Po vajza na dionë ne, si prindër. Se ishte vetëm 18 vjeçë? Po, na dionë ne vetë. Jo, se ashtu. Aty ne hëm dyshime tone, nuk donim ta lejonim që vajza tikte malit vetëm. Për sa kohë u përshpejtua e gjithë marrja e Esmerinës në Greqi? Brenda javës që punë. Brenda javës? Brenda javës që punë. Njoje, fejes, martes? O, jo, jo. Qetë dy javë, një muaj, një muaj qenë të fjurë, në basë një muaj u bërë martesa, po bërna javës kjo ikja, ka që shpite shpite, këtu ka dorë edhe lajmësi, sepse në mashtroj. Në tha që qupë do ikin e shëgjurë me një grua të mave. Fatikisht nuk do dikësho. Ne prapë nuk kam dakord me atë grua, se si vëmbes, a i ka hequr djalin nga shkolla e mesme, le të verifikohet, nuk e ka një vit humbës, se ngili, por ka tre muaj mungesa. Dhe mbas tre muaj... Djali lajmësit. Shëqëroj vajzën tuaj. Shëqëroj vajzën tonë. Po. Pra ndaj, mbas këtyre verifikimet, o them që vajzëa u shqit, me plët gojen. Sepse, kjo që djalin të punon dhe se ishte fukara. Mbas tre muaj, djali u kësëti, e sepse e kavi policia. Po. Në të njëjtën kohë, se me të motrën
e këti kishim komshi, kishim lidhje dhe rrinë në mafrë, e të thoshtëm që duham që cupës të i bëjnë letra se zbënë. Kjo në thoshtë e moskini me rakë, sepse drejtorin e policisë, vëllëzit e mi e kanë mikë shpije. Të nuk kam dushinë mija, që ne kjo mikë shpije? Kjo të gjithë këta ishim të pa dokumentat të regullat? Të ishim pa letra, që ne kjo? Mosval ishte në mesë jotani, që i lidhe këtë mikësi? Dhe ku ishim mikë shpije, pëse djallin e kësa e kapi policia e pruri këtu? Nuk mi aftoj me kaqë. Po, dhe më pas, këj që e mashtru së prapë, që e në pruri, haberin përin fakt. Në gjyj doli që këj mashtruj, sepse përgrorja i tha qo dhe forë se ti e ditë vërtetën, dhe pse e qo haberin gjergjit përin fakt, kur e dhjen për vrasje. Përgjigje ka qenë thjeshtë, këshu e sa jove me Bazhanakun. A ju të rëgoj një nemë, që për këtë mashtrim dënohesh me kaqë, në vite. Po gjergjit do të ma fali se më ka vlatha. Pse duhet e falën të njëtë janë? Zotë Gjergji, sa që ndroj vajza juaj në Greqi? Një vit. Gjatë këti viti, komunikonte me ju, patë ndryshimet e vajza juaj, la mënyre e komunikimit? Po, kishe tani. Unë punoja në fjerë në atë kohë, dhe një në 10 ditë, unë e mjetë qëpër. Më falëmi. Që pa flisë e kontroluar. E kontroluar? Kontroluar. Telefon e kap dhe vetëm, kunat e saj, Monda Kadilari. Kjo u përvonë gjithë. Kjo e pranoj këte, dhe pa pikë tërbi, gjithëtari ka thamë, përsho me butalaki, se bje branda. Tani ishte telefon pune. Atje punën në shumë, shqiptar, grek, nga shtetet tjera. Ku punon të vajza? Ku punon të? Në njëse lullësh. Në qëfar qytetje? Në marathon të Greqisë. Pse mos e kapte njëherë telefon në qupa, ose një pundor tjetër, po vetë në kjo. Pra, lejimi i këti telefoni, ose besimi i këti pronari, të kjo femër, më mbërë të dyshoj se aty... Diçka ndodhe. Diçka ka ndodhe dhe ka qenë gjerat të përgatitura, sepse... Do doja, Zotë Gjergji, komunikimin me vajzën, përveç se ishte kontroluar, qëfar shikoj e ti në atë qëfar vajza thoshte të kjuve? Si paraqiteja jo? Vajza nuk fliste e lishëm, sepse në kohën që më fliste me vajzën, këto dy motra, Raimonda me të motra nësaj, benë shumë zhurëm, që ndihesh pak më beti saj, zëri saj. Kër fliste me ishdendrin, shdoj që këtësi. E pjusat qëpën, pse ndodhë kjo, që ty së dio mirë dhe dio mirë, ka zhurëm. Mi baba, mirë të është. Të lakë nuk kuptoje diçka në këtë një vit që ajo që ndroj në Greqi? Po me la, të kuptoja se... Qëfar masa shmore atëherë, në atë kohë, jo ta shmë në bazë vdekjes e vajzës? Të kuptoje. Dhe vetë kam që ndroj indiferent, sepse kunat e mësërse që do shkoj të amarë. Po unë shkojmë të jimë, mos e do prishem. Sepse akume se një qa kokën të janë qëfar të rushkiste, por do kështë bëja mirë të që mere, se e duhet që më shpi. Zotë Gjergji, si mbriti lajmi makabër të kjo? Po. Dhe sa ditë para kështë e folur me vajzën të ndë? 10 ditë. 10 ditë para? 10 ditë para. Në orë një mëndatës, vjen lajmë si Apostol Lupo me Bazhanakun e të janë, Arpen Kolla, të shëgjëror me vlonë të janë, Vasil Lupon. Në ora 6 darkës, dhe një mëjet, aty u panë 4 persona që shëtisi rrugës. Njërës nga lagja, rranë me rakësëm i qutin hajdut, që këta që lëvizin, diska janë dhe do në vjedhin, dhe beshin kati i runin shpite tyre. Kjo gjithë doli më pas, që ne u bëmë rakë, po këta pasë që janë njështjenë, këta tani gurdisin planet se si do të qëmë haberin. Dhe këtu është përzirë dhe vlaj, bashkë me kunatën vetë, i cili ka qenë dhe kërplaku i fshatit në atë kohë, ku e ardhën më prunë haberin, për një fakt, dhe me gjithën mendjen se si do e menin qupën. Thot lajmë si mje që i vdikë, papi këlloti,
por si do e marim se a vestir të vinë një ivrar që ndeja. Dhe fatikisht ishte vestir. Po, ndërkohë që ju dhanë lajmin, çfarë ju tha? Çfarë kishte ndodhur? Një vajzë 18 vjeçë në atë? Po, vdiqja i fakti. Vdiqja i fakti. Ku që na bëri? Vdiqja i fakti. E besove në atë moment? Tregojmë të sinqert. Po tani edhe e besuam. Edhe e besuat në atë edhe moment. Edhe e besuam, edhe besuam. Me ndërgjigje. Edhe përpara 10 ditësh kishe folur me vajzën po, dhe nuk kishe bërë rreshtje. Edhe e besuam se tani njerëz përndisim tërë dhe mund ndodhte diçka, po fatikisht u ndyshova thash ka vrarë makina. Në asnjë gjë tjetër. Çuba ka dalë dhe i vrar. Po. Megjithatë një nga pengjet tuaja zotë Gjergj për të marrë edhe një herë veten në dorë për ta përballuar këtë transmetim drejt për drejtë është shumë e vështirë në fakt tregosh detaje të cilat prekin zemrën e një babaje aq më tepër ku drejtësia nuk është vënë në vend. Tashmë ti e di se çfarë ka ndodhur me vajzën tënde dhe dita ditës vrasja e saj po mbulohet. Do doja ndaloja pak në një fakt tjetër. Ardhja e trupit ka qenë në një periudhë kohore shumë të shpejtë. Po. Këtu filloi dhe dyshimi i parë thotë ju. Po, po. Çfarë ndodhi me ardhjën e trupit? Sa shpejt erdhi trupi? Trupi brenda 24 orë ka ardhur në Shqipëri. Brenda 24 orë? 24 orë ka ardhur në Shqipëri, që ka qenë rast i rrallë i vetmi viktim që ka ndodhur në jetën time që unë kam njohur. Ka patur shumë vrasje të tjera, po kaq shpejt, biletë nga fshati kemi patur, që ka ndodhur. 24 orë mbas ngjarjes apo 24 orë mbas ju lajmëruan ju? Mbas na njoftuan ne se në 17 ndodhi po, ndodhi vrasja para dite. Në 18 u nisti po në Shqipëri. Po? Në 19 ishte bevarrimi. Në 19 ishte bevarrimi çupës. Pra 48 orë mbas ngjarjes dhe 24 orë mbas ju kanë lajmëruar ju. Po, po. Po si ka mundësi që ndodhi kjo? Hetuesit grek ta kanë lënë për 48 orë trupin e vajzës drejt Shqipëris, është një pyetje që ngrihet së fundmi. Po, po. Sepse në atë kohë ju e dini thjesht që vdekje natyrale apo jo. Tu, ne dimë kështu ndryshe atë, po këtu ka dorë vetëm pronari grek, sepse pronari deklaron tani që unë s'kam qenë fare këtu. Në Shqipëri në ato momente, mirë se ka dhënë deklaratën që çupa ka punuar deri në fundit, dhe ka qenë sa tregu, po ai deklaron gojërisht që unë kam qenë në Angli për të lidhur një marrëdhënie për eksport lulesh. Dhe sa mora haberin, jam nisur nga Anglia për në Greqi, dhe atje kam lënë zëdhënësin tim për të vazhduar lidhjet. Dhe vërteta nuk është kështu, thoni ju. Pronari grek ka qenë në Greqi, jo në Angli. Ai ka qenë në Greqi dhe është dorë e tij e fortë që çupa të hidhë shtjen, të mos dilte vrasja atje, sepse aty i bllokon aktiviteti. Fakti që po për pronarin grek. Pse i afër kunatit tim i thotë që po që se kunati jot e merr vendimin me vrasje, të mos bëj asnjë lloj veprimi. Të vini direkt te unë se do kuptohemi, do zgjidhemi. Kur dole në pa, mbas varrimit të vajzës, të gjitha këto detaje? Këto dole mbas 45 ditësh, sepse në momentet e para qenë këto përpjekjet që kunati, dy kunetit, mos jasht shkota, bashkë me një ndërgjëzaj, ka për ekspert një mjekologjor të Greqisë dhe e thanë që mos më ashtro për çupën, qa ke parë, ke shkruar, e duam se ekspertiza do bëhet edhe në Greqi. Ju arritë të hapnit në njëherë trupin gjatë momentit të ceremonisë mortore, pa diçka që nuk shkonte në kufon? Jo, hapëm, po e zgjeshëm komplet. Po. Në shpirt këta më qesën e na mashtruan për i fakt, çupa ka vajtur tek shtëpia e zemrës. Po. E morën ata me pretendim se kemi nëse djali dhe e duam se s'bën 2 orë në shtëpi. Po. Dhe ne lejuam, se ishin momente para që ne nuk kapëm dot gjë. Po. Çupa nuk është hapur atje. Në shpityre, me pretendimin se arkivoli ishtë mbyllur hermetikisht dhe nuk hape dot. Po. Nuk hape dot. Ne hapem shumë letë. Kemi gjesht të qupën, qupë ishte si mos në kikë. Këto që ne pa me sy, u faktuar në rejt të raportet të ekspertizë mjekologjor të Greqis. Vrasjet të pa më hushme. Basa ko është varrimit të vajzës, del pikërisht kjo pisë në shtetin Helen. Vrasje e pak kundështueshme dhe pa më huashme. Mas 25 ditës, dishin analizat. Mas 25 ditës, ne kemi marrë raportet nga ekspertiza greke. Nga ekspertiza mjekologjore? Të Greqisë. Mbrin të kjo pikërisht të raporti. Po, mbrin raporti. Aty filloj dhe përpjekja juaj e parë për të zbuluar të vërtetën e kësa ngjarje. Po. Si ju është servirur fillimisht
dhe çfarë ka zbuluar më pas drejtësia shqiptare në atë, çfarë ka ndodhur me vajzën tuaj? Me drejtësinë shqiptare ne kemi vuajtur 6 mase. Përpara se dalim tek drejtësia shqiptare, si u shit pikërisht vdekja e vajzës tuaj në Greqi? Atë që thatë edhe më herët, që dosja pikërisht erdhi nga Greqia në Shqipëri, po si u shit ngjarja tek ju si familjar, sepse ju thatë që vdiq nga shkaqe natyrale, apo jo? Po, po. Më pas, mbas 45 ditësh morët vesh të vërtetën. Ne morëm vesh të vërtetën që çupa jo vdekje natyrale, por vrasje. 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 Besoj se ishte shoku i madh psikologjik për ju, apo jo? Po, po. Çfarë menduat në atë moment? Kush ishin veprimet që bën? Ai pyetët i zhdhëndrin tuaj. Çfarë ndodhi zoti Gjergje? Ne, unë e mora vesh për vrasje që ishë me ardhë një cupës në shpi. Jo, sa shku, e dhe me ardhë në shpi, dhe në moment unë i kam përzen Krishtin. Kam zhe njës, i kam përzen, nuk i kam lejuar të marrin pjesë në varrim, sepse ata nuk ishin me miq, por ishin armiq. Dhe në të momente, në shtrinim të gjenim një të vërtetë. Si u justifikua Krushia për Balteja? Sa ata të gjithë kishin qenë Greqi dhe dinin se çfarë ka ndodhur. Si e shitën ngjarjen tek ju? Çfarë ata nuk hapeshin, gjithmonë ta flisnin që çupa ka vrarë veten. Dhe kaq. Vetëm ta i ka vrarë veten. Parsyje që vajza duhet të briste veten moshën 18 vjeçare? Jo, jo, parsyje, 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 parsyje. Thjesht është gjetur e varur. I gjetë e varur, po varja nuk provohet. Jo, që varja nuk provohet, ne do ta themi pas pak. Po, por fillimisht ata si u justifikuan tek ju? Po vetëm kaq, kaq. Çupa ka varë veten nga friki. Nuk e prishim kështu, që e papjekur. Po. Pra gjithmonë, bile se më shumë dhe për opinionin publik dhe për fisin tim atje, të e gjim mendjen. E besuat në një moment, zoti Gjergji, që edhe mund t'ishte vetë vrarë vajza? Jo, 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 jo. Që në momentin e parë jo, besove që ishte vrasje? Jo, jo, ishte, nuk e më shumë farë të... Duhet të temë se lamësi hapi lafe që çupa është e vrarë në rastiqi, se ja policia, prokuroria, gjykata dhe mjekët psikiatre. Ka marrë pjesë në procesimin e çupës, ku pas një lloj fakti, pas një lloj baze. Deklaron që çupa ka bërë vetvrasje. Me gjitha të, zoti Gjergji, kjo u sjarua pas 45 ditve nga ekspertiza mjeko ligjore në shtetin e Lenë, apo jo? Po. Dhe doja të dija, faktet dhe provat që solli prokuroria greke, sepse gjykimin nuk u nis fare në Greqi. Ju tha që Tirana zyrtare kishte bërë një kërkesë. Prokuroria nuk ka vendosur fare. Që dosja të vinte me njëherë në Shqipëri. Unë nuk e di se sa të vërteta janë këto, por ju besoj mjaftueshëm për këtë deklaratë që ju bëni drejt për së drejti. Ne nga Greqia vetëm raportet kemi të sakta. Prokuroria... Vetëm raportin mjeko-ligjor. Po. Hetimet e prokurorisë, vendngjarja, ku ka ndodhur ngjarja, vrasja? Atje janë të dyshimta gjërat, sepse edhe mua më ka treguar 8 fotografi, por tek ekspertiza shqiptare dalin 14 fotografi. Unë kam parë vetë ato, janë jo të sakta. Janë kanë dalë jo të lara që të mos kuptosh gjë. Po. Gjë për mua në këto kanale qëllimisht të tilla. Po. Kanale qëllimisht nga policia. Policia ka dorë në mulimin e fakteve. Kush polici? Greke. Policia greke. Policia greke ka dorë në mulimin e kësaj. Bile se edhe një gazetë greke e kanë marrë vrasje të pasër. Datës 17 dhjetor të vitit 2000 kanë shkruar një vrasje e pasër në një sel lulës, i jep dhe me hemër atje. Në një sel lulës, po, pra, jo në shtëpi si jo, që është jo, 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 pretenduar gjithmonë. Jo, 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 në një sel lulës i jep gazeta dhe un kam bindje time të plot. Po që se me ndërgjit pasër, Interpoli shtetë shqiptar, unë kam qenë dhe ke Interpoli, po kaq ka qenë dhe interesim së duket, ka mundësi të tia të punoj, vrasja atje është e zbardhur. Pse u bëri ekspertimi i kufomës në vitin 2002? Kush e kërkoj këtë gjë? E kërkoj me si familjar, si familjar. Gjukata e qëndë të pakt ekspertizën në kërke. Dhe kërkoj se kësha ardhur në Shqipëri? Po, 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 e qëndë të pakt. Atere ka qenë kërkesa, ke mgullja jonë, që kjo të vinde, prapë drejtësia shqiptare nuk punoj për të zbardhë një të vërtet. Nuk punoj. Ka qenë gjerë të qëshërë. Sa kohë zjatën hetimet nga prokuroria shqiptare në lidhje me çështjen e vajzës tuaj? Për pare se të shkonte në gjykatë, sa u zjatën hetimet?
A u përfshi edhe prokuroria greke në bashkëpunim me prokurorinë shqiptare? Prokuroria greke jo. Jo. Prokuroria greke jo. Po edhe shqiptare. Nga i merrte informacionet prokuroria shqiptare? Sepse ngjarja ka ndodhur në shtetin grek. Nga i merrte informacionet? Nuk ka informacione. Për të hetuar. Nuk ka hetuar gjë prokuroria shqiptare. Nuk ka hetuar gjë. Më fal, në vitin 2002 riekspertimi Kufomës po e nxjerr që mbi vajzën është ushtruar dhunë. Nuk është vetë vrasje, po është një vrasje pa kundërshtueshme. Ekspertiza mjeko-ligjore, dalë 48 ditë pas ngjarjes së rëndë në shtetin grek, vërteton të njëjtën gjë. Po. Si nuk ka hetuar prokuroria shqiptare? Ne këtu kemi vetëm raporte greke dhe raporte shqiptare. Vetëm ekspertët grek dhe shqiptar japin. Pra, ekspertët grek dhe shqiptar kanë punuar me njëri tjetrin? Kanë bashkëpunuar? Po. Kanë bashkëpunuar. Ka pasur rekomandime, shkëmbim rekomandimesh në dyshtyrë? Arben Lloja, profesor doktor Arben Lloja, duhet ta falenderoj. Ka qenë vetë ngjarjes. Po. E ka parë ngjarjen, e ka mësuar të vërtetën dhe ku ka dhënë leksion, po, një student nga Gorreja e Lushës, e ka treguar si histori. Përpara studentëve se çfarë mund të ndodhë. Ka treguar dhe studenti ka treguar në fshat atë histori. Pa ditur ngjarjen që kurat e im e kishën besë. Mirë, zoti Gjergji, çfarë ka ndodhur pra? Sipas versionit zyrtar tashmë të drejtësisë shqiptare, por dhe asaj greke. Çfarë ka ndodhur? Sepse në kronikën e paraqitur nga gazetaria Deda Dume është thënë, ka qenë ora 11, po punonte në sera, Esmerina ka shkuar në shtëpi dhe më pas aty bashorti, duke qenë se u bë me rak për mos rikthimin e bashortes drejt serave, ka shkuar. Ka gjetur derën e mbyllur dhe më pas është parë skena e vetvrasjes, ndërkohë që kjo pistë bie poshtë. Çfarë ka ndodhur tek sera, duke qenë se ju përmendët të profesor të nderuar? Si e ka treguar versionin dhe ngjarjen që ka ndodhur brenda në serë? Çfarë ka ndodhur brenda në serë? Ajo theni që çu ka qenë deri në 11, theni e këtyre. Po. Që e vranë, torturuan dhe masakruan. Dhe unë nuk jam dakord që ka qenë një i tret e ka vrarë, por e flasim plot gojen, ka qenë ta si familjar që e kanë vrarë, sepse kanë dashur asisin në shtetin italian, dhe kjo nuk pranoi dhe ndodhi kjo që ndodhi. Pse i keni këto bindje? Ku bazohesh? Mbi çfarë provash dhe faktesh? Mbi bazën faktesh. Kjo thani është e shkruar në policinë greke. Sepse kjo histori është përfshirë dhe shtetas i grek. Po. Kjo thani është e shkruar në policinë greke, është thënë në policinë shqiptare, është thënë edhe në gjykat. Nga kush është thënë? Nga ish-dhëndri. Ish-dhëndri. Po. Tonor Kozillari e ka përdorur të shprehë. Në një provokim që më ka bërë në gjyq, të dalë në raportet, armët e krimit, së në vrave, gjyqtari e ka detyruar dhe avokati, që u folë, dhe i ka thënë, po e vrave. Atëherë unë kam ndërhyrë me njerë, pse e vrave? Donim të vinim në Itali, kjo serdi, dhe ndodhi kjo që ndodhi. Është fakt i kryrë, fakt i shprehur. Po gjyqtari nuk ishte vesh të dëgjonte dhe sekretari të shkrunte. Është pa protokolluar, po është tanë. Ky është i pahetuar, mere, arrestoje, hetoje, nuk është nevoja të është në greqi fare me. Ky i shpërshën të gjitha gjerët. Dhe ju thonë që dinamika e ngjarjes ka ndodhur në serën e luleve ku ka punuar i gjithë familja. Po, apo jo? Po. Dhe interesi i shtetasit grek të përfshirë në këtë ngjarje, që ditë të vërtetën e kësa ngjarjeje, atëherë dënohej për marrjen e emigrantëve shqiptar pa dokumenta në punën e tij, gjë që mund të çonte deri në mbylljen e aktivitetit. Mendon se mund të jetë kjo e vërteta dhe mbas kaq shumë vitesh? Po, ky shtetas grek edhe mund të flasë? Po, tashmë nuk mund të dënohet për atë çfarë ka bërë në ato vite? Po, se e kaloi tani, ky e di ngjarjen më së reale. Mendon se mund të ketë një dinamik tjetër ngjarja? Jo. Që mund të jetë një person i tretë i përfshirë në vrasjen e bazës tuaj, por i urdhëruar nga ish-dhëndri? Jo. Kanë vrarë këta sepse këta si duket dhe nuk e pëlqen te. Çfarë mund të ketë ndodhur midis vajzës tënde dhe pronarit grek? Mund të ketë një alibi tjetër, të cilën ne mund ta themi sot? Është frytzuar nga ish-dhëndri juaj të thuhet diçka në lidhje me këtë gjë? Po tani qendrimi i emigrantëve tërë në shtëpi greke dhe qendrimi i kësaj më do mendja dhe vetëm, në këtë magazin, pas një farë sigurie, pas një farë ambjendi ku mund të sërëhosh, dyshimet janë plota. Qëfar bëhet me ish-dhëndrin tuaj aktualisht? Qëfar bëhet me ish-dhëndrin tuaj aktualisht? Është i lirë. Është i lirë? Është i lirë.
jeton në Shqipëri? Po, në Shqipëri, jo i lirë, po është e qetë. Është e qetë. Bile se nuk thon shpresë koti më mirë një mikse se sa një çiflik. Kjo ndodhi, sepse në policinë gjyqësore qëndron kushëriri i parë i tin, Vasilaj Ziu. Zoti Vasilaj që nuk na ndash ne hapa sapi në çdo seancë gjyqi. Ku ftonte prokurorën, zotën zonjën Mirza Qorri, hash do pim kafe. U bë policën gjyqësore, kolegën e vet. Hajde zonja Alma, se no fto supa. Ku në kone ishim thirrur për një punë, për një të vërtetë. Këtë gjithon e ty. Të vinë njëri me mua tani, të shkojmë në gjykatë, në prokurori, ata se shef gjykundi me. Si ndodhë që sa herë unë kisha gjyqë, e në ditë për syvet. Me gjitha të zhvullosur në 2008-ën që drejtësia shqiptare në të gjitha shkallët e saj e ka përfunduar gjykimin. Me arsyetimin, vrasje pa kundërshtueshme, pra vrasja ka ndodhur, por nuk ka prova. Pra, çfarë bie poshtë alibia që ju ngreni për ish dhëndrin tuaj, apo jo? Pra, nuk dihet se kush ja ka marrë jetën vajzës tuaj, po vrasja ekziston, apo nuk është kështu? As për dëshmi të rreme nuk u akuzua ish dhëndri juaj, që erdhi dhe ju dha një tjetër lloj alibie tek ju. Edhe vrasja. Edhe vrasja është e pasur, është e qartë, përveç familjarëve, jo vetëm ish dhëndri. Po përveç familjarët, nuk ka dorë asnjë tjetër, as huaj, as gjë për gjë. Se keni vendosur nga 2008-a 2017 të rihapni edhe një herë këtë çështje? Të paktën mediatikisht. Pse? Unë shpreh një herë para, unë nuk dua të drejtoj më. Po bashkëshortja është nëna që e kërkon dhe bashkëshortja juaj. Pa. Mirë, mendoni se kjo dosje do shkojë drejt Strasburgut ashtu si jeni shprehur? Tani unë shpreh më njëherë që inshallah ministri i drejtësisë, kryeministri i përgjithshëm dhe ministri i rendit të na dëgjojë, të na kuptojë drejt dhe duhet të reagojnë. Në rast kundër, unë do veproj vetë. Çfarë nuk kuptoni do veproni vetë? Do më rrat. Çu më do rrat me gjak. Nuk e di, dhe unë kam dhënë një intervistë tek gazetë shqiptare dhe në 3-4 tjera ku kanë forur hapur fare, që vajza do lahet me gjak. Jam i dëzëruar deri këtu. Kjo e rëndon pozicion tuaj, zotë Gjergje, kjo e rëndon pozicion tuaj. Kërkoni drejtësi për vajzën, por nuk është kjo rruga e duhur për të gjetur drejtësi. Vetë gjyqësia nuk i çon askund. I kam parasysh gjitha gjërat. Unë tani deri dje kam qenë i izoluar dhe bllokuar edhe nga fëmit. Ti çon fat vet. Unë jam i lirë tani. Mirë, do rikthehem pas pak tek ju, sepse situata është rënduar në këto momente, mbas deklarimit të fortë për një vetgjyqësi nga zoti Gjergji Lupo, në qoftë se institucionet shqiptare nuk reagojnë ndaj personit të cilin e kanë tashmë të identifikuar se kush i ka marrë jetën vajzës së tij 18 vjeçë në atë kohë, në vitin 2000 në shtetin grek. Ndiqem një hapësirë të shkurtër publicitare, rikthehemi në pjesën tjetër ku do flasi paneli profesionistëve, por sidomos avokati Ndue Pietra, të cilën dosjen e plot e ka mbi tryezën e tij, e ka shfletuar dhe ka fakte tronditëse të cilat vetëm pas pak do zbulohen në studion e emisionit Me Zemër të Hapur. Mi jemi rikthyer përsëri në transmetim të Drejt për Drejt, ashtu siç ju paralajmërova, fjala do shkojë për panelin e profesionistëve. Fillimisht për avokatin zotin Ndue Pietra, por përpara se fjala të shtohej ke avokati, bëj një thirrje të drejtë për drejtë dhe ish dhëndrit të zotit Gjergji Lupo, thanor Kadillari dhe gjithë familjes Kadillari, nëse po ndjekin her pas here poshtë ekranit shfaqet edhe numri i telefonit që u bën të mundur telefonatën tuaj për të qenë përballë zotit Gjergji për të pohuar apo të mohuar gjithçka çfarë u diskutua në këtë studio. Avokati jemi pikërisht në shfletimin e dosjes fakteve tronditëse si nga prokuroria që ka kërkuar 2 vjet e 6 muaj heqje lirie për një person i cili pretendohet sipas prokurisë është personi përgjegjës për vrasjen e 18 vjeçares dhe marrja jetës së një njeriu të klasifikohet vetëm me 2 vjet e gjysmë heqje lirie është skandaloze dhe më pas gjykata që merr konkluzionin që ky person të mos të shpallet i pafajshëm nëse zgaboi apo jo, jo i fajshëm për këtë çështje, por vrasja ka ekzistuar. Tani, si ka mundësi që prova dhe faktet që ju më keni treguar edhe përpara transmetimit edhe gjatë hapësirave publicitare të lëm pa fjalë? Dhe të merrem vendime absurde mbi këto prova dhe fakte të pakundërshtueshme. Këtë studie kemi diskutuar disa herë tjera që gjyqjet e viteve 99, 2002, 2003 kanë qenë
kanë qenë të gjitha të... Ka përfunduar në 2008-ën avokatë. Të gjitha të... Jo, gjyqjet e pafajsis janë si edhe rrëth aty në viteve. Qka të regon mas miri që kanë papërzjeqe me dhe ndanje venimeve edhe në veprime që kanë ba. Me të vërtet, pra qeshtja karë nga Grecia pa kërkesën e askujt, si shë rezultat. Po si ka mundësi? Nërkohë që Zoti Gjergj pati rana zyrtare ka vendosur? Sepse personat të interesuar në Greqi kanë paguar që dosja të shkojit largohet nga shteti tyre. Në momentin që dosja kalon nga i shtet, pra personi që menohet që mund të ketë kryrë veprën penale, i largohet krejtësisht përgjësis. Dhe përgjësia do bite në një person shqiptar që ishte aktualisht dhanëri. Po. Jo se dhanëri mund jetë ose mund mos jetë i përfshirë, por të gjitha faktet të regojnë se dëshmia dhanërit që thotë që ishim në punë dhe përpunonim bashkë dhe aja u shkëput iku të shpia, është krejtësisht e pavërte dhe bje poshtë nga akti ekspertimit që vajza është kja në lunume, ka pas gjishtat e thyër, pra është ka dhe thotë... Kushe ka vërtetuar këtë gjë? Akti ekspertimit shqiptar. Akti ekspertimit shqiptar dhe profesori ndëruar, apo jo? Që vërtetohet... Që vërtetohet që 6 dit para minimumis, 6 dit para. Jo, ka pas shumë dëndime, njëndër ata ka pas gjishtat e thyër që nuk mund të shkojnë punë kush me gjishtat thyër. Esma të ebër të punoshen lule ose këto punë që janë pundore. Po vetëm për këtë fakt. Atëherë, nuk duhet kishim një të dënuar i zhdëndrin për dëshmi të rejme vetëm për dëshmi. Ai duhet ishte marë minimumi për dëshmi të rejme. Minimumi, sepse duhet kishin arrit në prova dhe në fakte që edhe vetë vrasje nuk mund t'ishte. Sepse ai thot, deklarimi është bënë në për një vetë vrasje, varje në për mjetë një rripi qante. A mund t'ket një rripi qante që mund t'arri njeri, ta sjedhin, ta bëjnë gjithë këtë veprim, është e pa mundur. Edhe kjo bjen poshtë. Pra, qka do thot që? Edhe tjetër që ka nga argumentet pra të gjukat gjithmonë, thot që personi ka nxjerr gjak nga goja, qka do thot që nuk rezultojnë të dyja, o vuna ose varja. Tani, kjo të 99%, si nga ekspertiza greka është duhet nga shqiptarja. 99% në gjarja, pra, personi është vrarë, ose është krye një veper penale për para, pas taj është bë kryuar vetë varja, në mënyrë që të zhduket dhuna dhe gjitha veprime tjera. Po edhe në qofë se do ishte një vetë vrasje, personat të cilët të shtynë drejt këti akti sublim, besoj se marrin dënimin e merituar, apo jo? Ka ndodhur dhe rastet të tila, të cilat ne i njohëm nga kjo studio. Akuzat dhej të shoqit, ka qenë kjo. Vrasje pasër. Tani, në momentin që jemi për para fakteve dhe provave, të më të ishme, themi gjithmonë në Shqipëri, qofë gjykata, qofë prokuroria, të regon mas miri një korupcion në mes tyre për të nxjerr të pafajshëm personin. Megjithatë, duke ju referuar prokurorisë dhe gjykatës, kemi dy dinamika të ndryshme ngjarje, pavarësisht se konkluzionet janë të pakundërshtueshme për veprën penale të vrasjes dhe jo atë të vetvrasjes. Por kemi dy vende ku ka ndodhur ngjarja, pra në magazin e cila përdorej si shtëpi nga ana e çiftit apo tek ferma ku këto pononet. Jo, ajo magazin, ajo ser, ajo ishte edhe magazin, ajo konsideroj. Ka diferencë midis vëndit banesës dhe serës? Jo, një ishte. Herë që i në ser, herë që i në ser, po, herë që i në ser, herë magazin. Herë magazin. Në thanjet e dëshmitarve. Pra, është e njëjti vënd ku është kryer, pra, vepra është konsumuar këtë penale. Por, ajo që bie, pra, në kundërshtim me gjithë këtë, është që prokuroria e Lushnjës, pra, marrim një shembull që nuk ka arritur konkluzionin përfundimtar, sepse e ka pas të pa mundur të shkojnë atje, të marrin prova tjera, të marrin dëshmitarë tjera, dëshmi tjera, për të arritur konkluzionin. Si kjo që është duhet hetu në Greqi dhe s'duhet hetu në Shqipëri. Por, prokuroria pas nuk ka qenë dakord as me vendimin 2 vite e 6 muaj. Dhe ka ankimu vendimin. Qytetërisht, prokuroria ka heqë dorë nga ankimimi. Dhe heqja dorë nga ankimimi ashtë shumë pikpyetje. Mund ngrish çdo lloj pikpyetje. Pse? Pra, prokuroria ka ankimu vendimin edhe për 2 vite. Dhe më pas, dhe ka heqë dorë
Në arsyetimin? Arsyetimi është i nonsens, nuk të regon fare. Vetëm thotë heq dorë nga ankimimi. Pra, çka po duhet vinte shoqëruar bashkë me një arsyetim? Pa, jo, vetëm thjesht bën kërkesën heq dorë nga ankimi. Dhe gjykata nuk mund të vazhdojnë më pastaj, sepse ankimus i kësaj çështje ishte vetëm prokurori. Dhe nuk ishte pala tjetër. Në këtë rast gjykata është detyruar që të mbyllë dosjen. Pra gjithë kjo punë është mbyllë, bëhet që të mbyllë dosja përfundimisht aty. Çka do thotë që aty ka qenë gjithçka e sankcionuar me kurdison deri në momentin që të marrin të sigurt pafajsinë. Po. Ma vonë, duke u penuar ose nga pazaret që mund të kenë pas prokuroria gjykata e rrethëve, janë detyruar gjykata e prokuroria e Lushnjës ti drejtohet gjykatës lart duke marrë dy prova të tjera për ta rishikuar çështjen. A ishin forta këto prova? Këto prova që do çonin rrekusen drejt gjykatës lart ishin thjesht për të muluar gabimet që janë bërë, sepse provat duhet ishin dëshmitar okular. Dhe jo dëshmitar të thjesht të tjerë. Dëshmitari duhet ishte në vendin e ngjarjes, duhet vërtetonte që ka qenë atë ditë në vendin e ngjarjes për ta demonstruar gjithë këtë. Megjithatë në gjithë këtë skandal përveç dëshmitarëve, përveç ish-dhëndrit, familjes së ish-dhëndrit, shtetasit grek, policisë greke, prokurorisë greke, ekspertizave shqiptare, i referohemi dhe faleminderit që kemi ekspert të tillë që e kanë zbardhur dinamikën e ngjarjes. Jemi pikërisht në prokurorinë shqiptare, në gjykatat shqiptare, në të gjitha dëshmitarë. Por ajo çfarë është më e pa arsyetueshmja është pikërisht ajo që dua të ndaj dhe me kolegen Lula. Por fillimisht do marr një mendim tënd. Mjekja psikiatra, çfarë roli ka pasur në gjithë këtë histori? Gjykata pra për të kriju bindjen ose gjykata për ta mbyllë sa më bukur dosjen, është detyruar që të rrasin një mjeke për të dëshmuar nëse vajza pra ka pasur këto trauma që mund të ketë arritur në vetvrasje. Por kjo është isharake. Dhe kjo ka ndodhur 3 vite pas nëpërmjet zhvarrimit, që nuk mundet asnjë nga këta që të arrijë në këtë konkluzion. Por ama, për gjykatën ka mjaftuar dëshmia e asaj femre, asaj mjekje, eksperte. Dhe gjykata nuk është ekspert. Dhe për këtë arsye gjykata fshihet pas ekspertëve që ndodhin shpesh në Shqipëri. Po mirë, kaq shumë ekspert e fortë që nga mjekja psikiatre që edhe pse është qesharake të mendosh të kyrësh kufomën dhe të mendosh në qoftë se ka qenë në një fazë të ngarkuar emocionale çfarë ka çuar ato më pas drejt vetvrasjes, duke kundërshtuar një profesor të nderuar, emri i cili u përmend dhe u përshëndet nga babai i viktimës, që janë thyer deri gishtat e vajzës, minimumi një javë përpara, çka i referohet edhe ekspertiza mjeko-ligjore e Greqisë. Pse nuk u morën parasysh këto dy ekspertiza mjeko-ligjore? Sepse gjykatës në ato kushte i ka interesuar që të ta marrë përgjegjësinë një person tjetër, se gjykata asnjëherë nuk ban ekspertin. Dhe thotë unë nuk di gjë. Dhe unë thotë do që të vijë një ekspert më dëshmojnë, a mund të ketë arritur vetvrasje? Dhe kjo eksperte, pa turpësinë më të madhe, ka arritur dhe ka thënë që po. Po gjykata thotë është vrasje pa kundërshtueshme, çfarë ka hedhur poshtë këtë specialiste, në qoftë se mund të quhet e tillë. Tani gjykata gjithmonë mban qëndrimin në kuptimin e fjalës që krijo për të krijuar bindjen. Në rastin konkret e ka mbyllë, pra kjo eksperte duhej që nga babai i viktimës duhej më një herë të bëjë një kallëzim penal për të. Por jo se edhe gjykata nuk duhet vepronte. Po ta marrim sepse gjykata është një diçka që është nonsens. Nuk mund të arrish në kohë pas një lloj dokumenti, pas një lloj prove, pas një kartel mjekësore të arrish në një konkluzion të tillë. Në këto kushte dhe këto fakte skandaloze të cilat i e referuar ditën e sotme, me këto dokumenta që kemi dhe që drejtësia shqiptare ka mbyllur tashmë këtë çështje dhe janë ezaurur të gjitha shkallët e saj që në vitin 2008. Çfarë mund të bëhet për të mos shkuar tek ajo vetë gjyqësi që zoti Gjergji paralajmëroi, jo për të parën herë, por drejt përse drejti në një studio televizive tashmë? Për vetë gjyqësin, nuk jam fare në këtë menim, një e para, e dyta është që nuk mund të arrish në konkluzionin asun dhe asni ekspert që mund tjetë dhandri. Por, që dhandri ka djeni për nxarjen e ka 100%. Që është bashkëpunëtor që nuk diskutohet. Në është dora kryesore, këtë nuk dim. Tani e vetëmja gjënë që mund të arrinë është nëpërmjet detektive privat të realizoj, por gjithmonë shtetin grek se nuk mundet,
nuk ka asnjë mundësi këtu të marrin informacion original si që ka ndodhur. Pra, është e gabuar që u transferua kjo dosje dhe kjo ngjarje në Shqipëri? Ajo është bënë me qëllim? Jo, ju e thatë që në kryetërës, pra gabim kryesor është këtu. Ajo është që edhe shteti jo nuk duhet ta pranonte një dosje të tillë kur nuk ishte. Po çfarë kanë? Pra, nga Shqipëria nuk mund të zgjidhim dot asgjë. Asnjë gjë. Po çfarë ka ndodhur? Në momentin që është dërguar letër porosi, është thirrë jati për të bënë një kallëzim në mënyrë që shteti jon të jetë i sigurt që ne po veprojmë sipas kallëzimit tan. Datat nuk korrespondojnë me kallëzimin. Pra, kur ka letër porosia në Shqipëri, atëherë është vënë lëvizje Shqipëria dhe kanë thirrë tjatin e viktimës për të bërë një kallëzim. Ju thoni vetëm nëpërmjet një detektivi privat në shtetin grek mund të zbardhet të gjithë dinamika, diçka tjetër në lidhje me këtë dosje dhe çuarjen e saj drejt gjykatës së Strasburgut, gjykata e drejtave të njerëzit. Mundet? Kjo dosje pa prova nuk mund të shkojë askund. Pra nuk kemi prova. Letra mund të bëjnë sa don në Strasburg e gjithkund. Çfarë do ndodhi nëse detektivi privat zbardh gjithë dinamikën e ngjarjes? Nëse zbulon pra këtë fakt, edhe kërkohet nga ju. Edhe personit atje, personit që do të bëjnë deklarimin, nuk është se i ndodha si gjë. Po. Pra, vetëm që do zbarri gjithmonë e vërteta dhe do flenin të qetë gjithë njerëzit. Por mbi këta persona, në qoftë se është një ose mbi personin e vetëm që ka marrë jetën e kësaj 18 vjeçare, do merren masa, do nisin hetimet. Varet se kush është, por kjo është. Varet se kush do jetë. Kush do jetë. Se mund të jetë. Pastaj do kërkohet me faktet dhe provat e detektivit privat që kjo dosje të rihapet në Greqi apo në Shqipëri. Kush do jetë lëvizja e radhës mbas zbulimit? Ajo duhet hapej në Greqi, por me ndihmën e Shqipërisë. Pra duhet të jenë edhe nga shteti jon, sepse vetëm atje mund ta kemi më të sigurt hetimin. Pra nuk do jemi në Strasburgu, nuk jemi për Strasburgu. Nuk jemi për Strasburgu, sepse nuk ka prova dhe fakta. Nuk ke asnjë provë që mund të arrish për të arritur Strasburgu. E pashmangshme detektivi privat thoni. Vetëm që rruga që gjesh prova bindse për ta vërtetuar të vërtetë. Prandaj edhe një herë i kthejmë shpresën në Zotin Gjergj për të vetë përmbajtur nga vetgjysia, sepse vetgjysia nuk të çon asgjë kundi. Ai mund të bëjë një krim tjetër që është i pa bindur nëse është e vërtet që ngjarjen e ka bënë dhëndri apo dikush tjetër. Do të thonë është dora vetëm e dhëndrit apo ka edhe njerëz të tjerë të përfshirë mbas muhatjes sonë profesionale, ka edhe persona të tjerë. Po, dua të kaloj te kolegja Lula, Ervisa jemi pikërisht përpall një fakti që një mjeke psikiatre ndoshta këtu do fokusohesh më shumë ditën e sotme, mbasi kyur kufomën mund të japi mendimin, është absurd të thua, se të shikoj që fletet me gjuhën e trupit, të japi mendimin dhe opinionin e saj që vajza ka qenë në një gjendje të rënduar psikologjike. Është një sharake, por do doja të dija mendimin tënd. Nëse kjo gjë ka ndodhur dhe ashtu sikur se e shohim të referuar në dokumentacion, është skandaloze të thoja unë. As psikiatri dhe as një lloj mjeku tjetër i cili merret me shëndetin mendor, nuk mundet kurrësi të diagnostikoj, të konstatoj se një person ka tentativa suicidale apo dëshiron të vrasë veten apo buan nga depresioni ose nga çfarëdo lloj çrregullimi tjetër i shëndetit mendor, të shkojë dhe ta konstatojë këtë gjë në momentin që subjekti, që personi, individi nuk jeton më. Nëse e ka bërë referuar çfarë dhe ku është bazuar kjo eksperte, këtë gjë unë nuk arri kurse si ta kuptoj, dhe asta ta imagjinoj, është ndërtuar një skenar imagjinar. Unë mund t'ju them një rast tjetër i cili ka shkuar dhe ka dalë sapo ka dalë nga një individ i cili është furuar prej kohësh nga depresioni dhe ka probleme të shëndetit mendor, ka shkuar dhe është trajtuar tek psikiatri ose tek psikologu, ka dalë nga ajo zyrë, nga ajo klinikë dhe më pas ka shkuar dhe ka vrarë veten. Pra, kurse si një psikiatër edhe një psikolog, njëri i fushës së shëndetit mendor, nuk mund të ketë kështu lloj aftësisë sa të diagnostikojë një individ i cili nuk jeton më dhe të parashikojë dhe të krijojë një skenar imagjinar se çfarë mund të ketë ndodhur. Kjo është e papranueshme dhe skandaloze për mendimin tim. Po me provat dhe faktet që sjell profesori i nderuar, por edhe ekspertiza mjeko ligjore mbi 18 vjeçare në shushtruar dhunë përpara se ajo edhe të vritej. Ajo që duhet themi ne dhe që është pa diskutim janë faktorë të cilë duhet marrë në konsideratë dhe duhen trajtuar si të rëndësishëm dhe të domosdoshëm. Në rast se gjitha këto janë të vërteta dhe ndaj sa është ushtruar dhunë dhe ajo ka qenë rrethuar, viktima ka qenë rrethuar nga një realitet i tillë dhe nga kushtet të tilla jetësore,
këtu ndoshta do të ishte më e predispozuar dhe situata do të favorizonte një tentativë suicidale, do ta çonte drejt suicidit, pra drejt vetvrasjes. Po kjo është e gjitha ajo që ne mund të themi në një rast hipotetik ose duke u nisur nga të gjitha këto, por asnjëherë nuk mund të themi që kjo është e vërteta dhe ka ndodhur kështu. Prandaj duhet njësër ekspertësh dhe ndaj duhet dhe merret për bazë në gjykatë edhe ekspertiza mjekologjore për të referuar më pas të gjithë elementët dhe për ta zbardhur. Në rastin konkret, një profesionist të shëndetit mendor, unë e shikoj jashtë gjithë historisë dhe nuk mund të pranojmë oferta e gjykatës. Absolutisht nuk ishte pse. Një profesionist psikiatër në të tillë kushte, nëse do të ishte marrë nuk e di me pjesëtarë të tjerë, me individët që jetonin me bashkëshortin e vajzës, nuk e di, po dhe dëshmitë e tyre kush tha që mund të jenë të vërteta dhe jo të manipuluara. Megjithatë, kjo dosje dhe këto gjykime që kanë ndodhur me rastin e 18 vjeçares dhe vrasjes së saj të pakundërshtueshme tashmë si nga shteti grek ashtu edhe nga shteti shqiptar, kanë çuar dhe kanë rënduar në një gjendje psikologjike deri në thënien e një vetgjyqësie live tashmë në një studio televizive se nuk arrishte kurrë zoti Gjergji duke dhënë intervista të ndryshme, por kësaj radhe ndodh që në një studio televizive ai të paralajmëroi për vetvrasje, për një veprim jo të lishëm dhe do doja të dija, në gjithë të dosje skandaloze, që është një ulurim e madhe për vetingun, për cilin po diskutohet kaq shumë sot, Visa, çfarë do t'i thoje këtij babai të dëshpëruar dhe sa duhet presi ai dhe si duhet ketë besim tek ajo çfarë i ofroi avokati si një alternativë që mund ta çojë drejt zbardhjes së të vërtetës? Për të dhënë edhe një pasqyrim të asaj që unë përjetova edhe ndjeva gjatë gjithë rrëfimit të zotit Gjergji. Një ngjarje duhet ta them si fillim, një ngjarje e tillë, humbja e fëmijës në moshën 18 vjeçare, 19 vjeçare, sigurisht është një nga ngjarjet më traumatike që një individ mund të përjetojë në jetë. Dhe gjithsa individ të cilët ekspozohen ndaj këtyre traumave të tilla, absolutisht janë më të rrezikuar për të prekur nga çrregullimi i stresit posttraumatik, që flasim dhe e përmendin shumë shpesh në psikologët. Është shumë e rëndësishme që njerëzit të mos e lënë këtë fazë vetëm në duart e forcës dhe karakterit të personalitetit dhe të mbështetjes dhe suportit që mund t'i japin të afërm dhe familjarët të tyre. Është shumë e rëndësishme që të marrin ndihmë profesionale dhe terapi tek një profesionist i fushës së shëndetit mendor. Është shumë e rëndësishme sepse unë sot pash edhe pse kanë kaluar shumë vite nga ngjarja edhe nga trauma përjetuar, efektet e saj janë ende prezente tek zoti Gjergji, rrëfimi i tij u shoqërua me përlotje dhe me dridhje zëri, dhimbja sigurisht është ende prezent dhe ajo që tha ai mblefi edhe gjithë ai zemërimi dhe ndjesia dhe dëshira pse jo për tu hakmar që ai e shprehu shumë qartë, buron nga e gjithë kjo, ajo që ka mbartur gjatë gjithë kësaj kohe, nga njëra anë përjetimi i dhimbjes, nga ana tjetër mungesa e drejtësisë për vajzën e tij. Po, post traumatikën që zoti Gjergji, gjendjen e të cilit ju e pa ditën e sotme gjatë këtij transmetimi të drejtë për drejtë. Por do doja të dija, mos zbulimi të vërtetës, mos dënimi i autorëve e ka rënduar këtë gjendje post traumatikë, sepse duhet të jetë seanca e këshillimit apo duhet të jetë seanca e këshillimit shoqëruar edhe me nxjerrjen të vërtetës. Ato që unë thash, dhimbja nga një ran dhe nga ana tjetër mbulimi i së vërtetës dhe gjithçka, gjithë manipulimet që janë bërë gjatë kësaj historie, ato i kanë lënë të përjetojë edhe më shumë djesinë e fajit. Ai është prind, vazhdon të jetë prind edhe pse bija nuk jeton më. Ai vazhdon të trokas në dyert të ndryshme, sikur të ka ardhur dhe sot të flas publikisht, sepse ai dëshiron që të vendoset e drejta në vendin e vet dhe pavarësisht se Esmerina nuk jeton më, është ai që jeton dhe dëshiron ta çojë këtë gjë deri në fund, sepse ndjesia e faj do doja të përmendja edhe një gjë tjetër e vis ajo që un thash në fillim fare të emisionit. Është përjetuar e gjithë ceremonia, ajo lidhja dhe raporti që ka krijuar Esmerina nëpërmjet mblesit me këtë djalin dhe dhëndrin, si më thënë, në familje, është përjetuar me një gëzim të jashtëzakonshëm. Aty edhe ajo pjesa e dasmës, edhe gjithçka simbolizon, pavarësisht se është bërë një kohë shumë të shpejtë, e gjitha ajo simbolizon një gëzim në familje. Dhe ky gëzim i ka bërë ndoshta të jenë paksa edhe të verbër, do thoja unë, për të parë edhe për të qenë koshient, për të marrë edhe më shumë informacion se kush ishte ky individi, se si mund të jetonte ajo jashtë shtetit. Dhe sot e bëjmë të babaj që të ri në qetësinë e vet dhe në dhimbjen e vet, i mendoj të gjitha këto, dhe ai mblefi zemërimi dhe dëshira për t'u hakmar, buron pa diskutim nga kjo. Më pas përforcohet dhe bën edhe më të fortë dhe çon, ndoshta e detyron, po e them në thonjza për ta
për ta justifikuar ndoshta të gjitha ato që ai tha, e çon deri atje që ai ta thot publikisht, nëse kjo gjë nuk ndodh nga drejtësia, çka me të drejtë dhe ato po kërkon, është ende koshien dhe edhe pse në efektin e dhimbjes dhe të traumës, është ende ai që thret për logjik dhe jo për stresin post-traumatik, e nga të smon fakti që gjukata tashmë e ka cilësuar vrasit të pak undështuashme, por nuk ka prova dhe fakte dhe nuk ka auto? Absolutisht, është një shtys edhe më e fort, edhe të gjitha të që unë bëra në lidhje me, të gjitha të që thash në lidhje me gjendjen e ti shpirtërore dhe emocionale, kjo situatë rëndon pa diskutim shumë. Këshilla e fundit disa edhe pse nuk jepni të tilla, por në rastin konkret, unë të dhe të dhe zotit Gjergji, të lutem mos e mendo hakmarrjen si të vetme në rrugë. E di shumë mirë që ti e lodhur dhe ke zgjedhur rrugën më të mirë atë të drejtësisë, vazhdo ta bësh këtë gjë. Koha asnjëherë nuk duhet të jetë të paktën për t'i thënë vetes se ti nuk mundesh kurrësi të japësh dhimbjes tënde një tjetër dhimbje sepse nuk do të shërohej dhe sikur ti ta kryej atë akt, të cilin unë nuk do doja dhe nuk do ta këshilloja në asnjë moment. Mendoj që dhimbja jote mund të rikuperohet vetëm nëse historia zbardhet, ashtu sikur se ti ke bërë deri më tani, dhe duke trokitur në gjitha institucionet e mundshme. Pjesa tjetër, edhe gjitha ajo që ti the, mendoj që është pjesë e zemrimit tënd, por kurrësi nuk mund të shëroj dhimbjen që ti ndjen në këto momente. Falenderoj kolege Lula, falenderoj avokatin për prezencën dhe këshillat e jashtëzakonshme, shpresoj të kesh dalë i ndjerë më i lehtësuar nga ky transmetimi drejt për drejt. Këtë shpresojmë për të gjitha personazhet e ftuar në studio, të cilët rrëfejnë dhe shpresoj që shumë shpejt të kthesh mendjen nga ai apel tronditës që the pak më përpara në këtë studio. Zoti Gjergji, të falenderoj që ishe me mua në këtë studio. Megjithatë, një apel të fundit e dua edhe nga ana jote. Për këtë do shkoj apeli i fundit, edhe pse ti e ke thënë qartë gjithë ditën sotme. Edhe një herë, apelin e kam i shkoj Ministrisë së Drejtësisë, Policisë Përgjithshme dhe Ministrisë së Rendit të bëjnë detyrën se janë të detyruar të zbatojnë ligjin, të mbrojnë shtetësit e tyre. Tashmë, ajo çfarë ka ndodhur pikërisht me 17 janar të vitit 2000 nuk zhbëhet më. Është thënë dhe është dhënë verdikti që vajza nuk është vetvrar, po është një vrasje e pastër. Unë shpresoj që ashtu siç është zbardhur nga vetvrasje në vrasje, të zbardhet edhe dinamika e ngjarjes dhe kush është personi apo personat që kanë marrë pjesë në të. Dhe këshillën e fundit ta ka dhënë avokati zoti Ndue Pietra në transmetim të drejtë për drejtë ditën e sotme. Faleminderit edhe një herë zoti Gjergji. Ju falenderoj dhe ju miq që na keni ndjekur në këtë transmetim të sotëm. Vazhdoni na shkruani në faqen tonë të Facebookut, emisioni me zemër të hapur, ku jepni mendimet dhe opinionet tuaja në lidhje me temën e ditës, po në këtë faqe Facebooku bëni edhe denoncimet tuaja për të kthyer personazhet të studios të emisionit ton. Ndërkohë të gjithë ju që nuk na keni ndjekur drejt përse drejti në televizionin News 24, historinë e ditës e gjeni në agjensinë e lajmeve Balkan Web dhe Gazeta Shqiptare online. Bashkëtakohemi nesër në mesditë me një tjetër realitet shqiptar, me një tjetër histori njerëzore. Deri atëherë, mbas ditë të këndshme.